Mirëmbrëma gjithëve të nderuar teleshikues, sot në 45 minuta do të vijojmë të mbetemi tek aktualiteti. Në fakt kanë filluar të shtohen kontakte të paktën në distancë, por edhe në rrogoz, le ta themi kështu, kontaktet mes Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike janë shtuar drejt një marrëveshje të mundshme, nëse do të ketë apo jo. Megjithatë, deri tani gjasat nuk duken sepse palët janë në qëndrimet e tyre, por ka sinjale pozitive, të paktën edhe nga këto shkëmbime mesazhesh që Rama dhe Basha bëjnë në distancë. Sot ka qenë një tjetër letër e dytë e kryeministrit dhe kryetarit të Partisë Socialiste drejtuar liderit të opozitës, i cili i është përgjigjur liderit të mazhorancës, por duke ju drejtuar bashkëqytetarëve dhe jo drejt për drejt zotit Edi Rama, ashtu siç Rama i ishte drejtuar Bashës. Për të komentuar këto zhvillime dhe se çfarë mund të ndodhë deri në 31 maj, të paktën siç pretendon mazhoranca që opozita ka mundësinë të bëhet pjesë e këtyre zgjedhjeve, kam të ftuar antarin e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, zotin Aleksander Biberaj. Mirëmbrëma, mirë se erdhe zoti Biberaj, kënaqësi që ju kam në studio. Gjithashtu. Besoj do kemi mundësi ta dëgjojmë edhe këtë shkëmbim replikash, por të paktën do doja ta shikonim në pamje të jashtme. Duket që letra e zotit Rama është më drejt për drejt. I drejtohet zotit kryetar, përdor termin i dashur lulëzim, ndërsa Basha nuk e ka këtë qëndrim të drejt për drejt, nuk i drejtohet Ramës, po qytetarëve. Pse është zgjedhur ky lloj komunikimi nga lideri i opozitës? Letrat e Edi Ramës duken qartë si që janë fasadë. Ai nuk del jashtë modelit e tij të fasadës. I drejtohet qytetarëve shqiptar. Zoti Basha i drejtohet ka le të themi 2 vjet që i drejtohet gati për ditë, por letra e Ramës është drejt për drejt për të. Parasysh Denisë, në momentin që opozita vendosi për të djegur mandatet dhe natyrisht për të mos marrë pjesë në një proces zgjedhësor, komunikimet e lidershipit të Partisë Demokratike janë me popullin. Sepse zoti Edi Rama aty ka qenë, ka 6 vjet që është kryeminist dhe ka pasur shumë raste, shumë mundësi për të dëgjuar opozitën, për të respektuar opozitën, gjë që nuk e ka bërë. Edhe pas marrëveshjes së 17 majit, zoti Edi Rama nuk i ka qenuar as pak marrëveshjes, por kundazi ka manipuluar procesin zgjedhor, gjë e cila është e certifikuar, sepse 20% sipas raportit të OSBE-t të tjerit është koeficienti i manipulimit. Më lejo të kundërshtoj tu, se nuk e ka raporti këtë shifër. E ka raporti që në rreth 28% është një OJF që e ka theksuar zoti Biberaj, vetë zoti Bylykbashi, që është nga njohësit më të mirë të sistemit, e ka pranuar që është raporti i OJF-s dhe jo i OSBE-s. OSBE-ja flet për fenomenin, por jo për shifër. Është inkluduar si pjesë e raportit të OSBE-t deri. Dhe 20% e votuesve ose votimi ka 28 deputet. Përpos kësaj, Edi Rama ka 2 vite që ju e keni parë sjellën dhe reagimin e tij në opinion publik, në parlament, sjellë as pak dinjitoze për një kryeminist. Kështu që letrat e tij janë fasadë. Ka edhe elemente të talljes, tiranisë, është natyrisht edhe formimi. Po pse, për shembull, thirrja e drejt për drejt, sepse unë mund të lexoj një tjetër mesazh politik që Rama i drejtohet Bashës dhe jo kryemallit. Ky moment është i rëndësishëm dhe ju si e lexoni ju si opozitar. Dhe do ishit dakord për një takim të sinqert, le ta quajmë Rama Basha pa të tjerët, apo doni një takim me të gjithë të tjerët? Opozita tashmë është e bashkuar, është unifikuar, është Partia Demokratike, Lista Socialiste, parti të tjera të djatha dhe mendoj që vendimarrja do të jetë e përbashkët. Nuk mendoj se ka hapësira ose ka vend për takim ndërmjet zotit Edi Rama dhe zotit Basha. Opozita mendoj se do përfaqësohet si koalicion opozitar. Politika është nëse do shkohet drejt një takimi dhe kushti dihet, kushti është i thjeshtë. Zoti Edi Rama do të japë dorëheqje si kryeminist dhe natyrisht takimi mund të bëhet me modalitetet e kryetarit të Partisë Socialiste. Megjithatë, zoti Biberaj, çfarë takimi do ishte ai nëse ju vendosni kushte të panegociueshme? Quhet dialog? Si mund të quhet dialog kur janë kushte dhe pastaj hajde flasim? Po patjetër ka dialog me kushte. Dhe ky është kushti i panegociueshëm. Që Rama të largohet apo të shtyhet zgjedhjet? Cila është, sepse duket të jap dorëheqje. Shtyra e zgjedhjeve është rrjedhoi, është pasojë e kësaj. Pra akti i parë është dorëheqja, krijimi i një qeverie tranzitore, e cila të përgatit zgjedhjen në arkun kohor të 6 muajve. Opozita ka bërë më së qartë rolin dhe funksionin që do të ketë kjo qeverisje.
Megjithatë ne shohim që ju unë po e dëgjoj nga ju, po nuk është se zoti Basha ditët e fundit i ka mëshuar shumë fakti të 10 kushteve të qeverisë kalimtare. Ka ndryshuar disi qasje e opozitës? Jo, kushti është vetëm një, dorëheqja e kryeministit aktual. Dorëheqja e zotit Biberaj në postën e kryeministit. Ky është kushti. Pastaj, ajo qeveri do të ketë ato modalitete, të cilat natyrisht mund të diskutohen ndërmjet palëve politike për fshirjen e Partinë Socialiste, për modalitetet e qeverisës së tranzicionit, qeverisës tranzitore që do përgatisë procesin zgjedhor. Për zgjedhje lokale dhe zgjedhje përgjithshme politike. Megjithatë, zoti Biberaj, ju besoj e ndiqni dhe reagimin e faktorit ndërkombëtar. Asnjë nga faktorit ndërkombëtar nuk i ka pranuar të paktën këto kushte që ju keni, pra largimin e Ramës dhe shtyrjen e datës së zgjedhjeve. Patjetër që e ndjek reagimin e faktorit ndërkombëtar, jam komunikim përditshëm me to, kam punuar me to. Dhe ato janë në kornizën e tyre burokratike, në kornizën e tyre teorike, shumë larg realitetit shqiptar, ato bëjnë punën e tyre dhe paguhen për atë punë. Ata punojnë me qeverinë, është krejt e qartë. Siç e përmenda në fillim të emisionit, nëse e kemi gati kronikën pikërisht të këtij shkëmbimi, nuk e di regjia më njoftoi? Po, e kemi gati shkëmbimin e letrave mes Ramës dhe Bashës, letra 2 e Ramës sot dhe përgjigje e Bashës, por siç e theksova drejtuar qytetarëve shqiptarë dhe jo drejt për drejt kryeministit. Ndjekim kronikën dhe rikthehemi me zotin Biberaj. Pas dështimit të letrës së parë, Edi Rama i është drejtuar sërish me një kërkesë publike Lulzim Bashës, duke i lypur përsëri dialog. Refuzim brutal e quan kryeministri, por kjo nuk e pengon të shtrisë sërish dorën. Përsëri ju bëi publikisht thirrje, e jani të ulemi në truezën e dialogut, pa kushte dhe pa humbur kohë. Fushata e zgjedhjeve nis zyrtarisht në 31 maj dhe ditët e numëruara që kanë mbetur duhen shfrytzuar për dialog politik, jo humbur me kërcënime të dëshpëruara dhunëzitëse, që nuk ju tërpërojnë vetëm juve, por dhe vendin tonë e të gjithëve ne bashkë me të. Kryeministri thotë se këmbgulja e tij për dialog vjen për të parandaluar dëmin ndaj Shqipërisë. Mua s'më duhet fati juaj politik dhe as fati politik i atij grupimi. Madje sipas meje tro çfarë rënimi i plot me duar tuaj i grupimit që ju udhëhiqeni, qorrazi është gur i mirë për këtë vend, e për vetë ardhmen e institucionit të pazëvendësueshëm të opozitës, por ky moment me rëndësi të veçantë për Shqipërinë më imponon t'ju lutem të ktheni rrugë, sepse Shqipëria s'ka kohë për të humbur, për llogaritë e gabuara politike dhe aventurat antidemokratike të kujdo qoftë. Lulzim Basha nuk e vonoi përgjigjen refuzuese, por kësaj radhe me shkrim dhe në të njëjtin rrjet social si kryeministri, por një lloj si presidenti Meta, lideri i opozitës thotë se reforma në drejtësi ka dëmtuar qytetarët dhe ka ndihmuar kryeministrin, i cili sipas Bashës ka një qeverisë me fermane personale. Në të vërtet, demokracia kërkon që pushteti të buroj nga populli, të dialogoj me popullin. Demokracia kërkon që mosmarrveshjet që nuk i zgjidh dot politika, t'i zgjidh populli me votë. Lideri i opozitës përsërit se Edi Rama duhet të largohet dhe ky është qëndrimi i tij i prerë dhe shton se ka vetëm një sfidë, por ajo nuk takohet në asnjë vend me tryezat e Edi Ramës. Ne duhet të çlirojmë politikën nga parate pisa dhe autokracia, të çlirojmë ekonominë nga oligarkët, nga monopolët e dhuna shtetërore, të krijojmë mundësi për çdo shqiptar që të ketë shanse të gëzojë punën dhe talentin e tij, të krijojmë një shoqëri të drejtë për të gjithë. Për këto sfida ne kemi filluar një dialog kombëtar gjithëpërfshirës. Ky është i vetmi dialog që ndryshon Shqipërinë dhe i vetmi dialog ku unë do të jem pjesë. Letra e Lulzim Bashës mbyllet me një kërkesë për qytetarët të marrin pjesë në protestën e thirrur nga opozita për të shtunën. Jemi rikthyer sërish në transmetim të drejt për drejt me zotin Aleksander Biberaj. Zoti Biberaj, mbetemi tek ky moment pra që sepse ka një qetësim tonesh, nuk është më ajo Partia Demokratike ose zoti Basha me tonet agresive pas vizitës në Londër ka një qetësim të toneve. Çdo të thotë, kjo është një hapësirë për dialog apo jo? Denis, ne jemi themeluar si parti e vokacionit perëndimor, qendror në ndjes, asnjëherë nuk kemi qenë kundër dialogut. Edhe në momente krizash shumë të thella, ndonë se kjo është kriza më e thellë, më shumë planshe që po përjeton Shqipëria që nga viti 90, kemi qenë gjithmonë të hapur për dialog dhe për të gjetur zgjidhje. Problemi është që pala tjetër nuk ka dhënë asnjë shenjë tërheqje nga pozicioni i vetë statit. Po ju i thoni palës tjetër si të është tërhiqet? Po patjetër do t'i themi palës tjetër, sepse ka manipuluar një proces zgjedhor. Ka 2 vite që nuk po qeveris. Zoti Biberaj, është zhytur në krim, është zhytur në korrupsion. S'ka gjykat kushtetuese, nuk ka gjykat lart. Këto janë efektet e reformës. reformës. S'do ketë as gjykat apeli. Nuk janë efektet e Ramës. Reforma është marrë peng nga kryeministri, ne dim shumë mirë. Nuk funksionon prokuroria.
Pra në këtë vend nuk funksionon asgjë. Krizë ekonomike. Po cila është Humbje garancia shpresës se dhe besimit. një qeveri kalimtare do të na i sjellë gjitha këto? Denis për 6 vite ka ikur nga Shqipëria. Përse do të rikë kryeministër? Kryeministri mund të ikte 100 herë për 100 raste që kalon Shqipëria. Dhe mos shkojmë më larg se sa Austria. Për një video përgjigje, jep dorëheqje, leadershipi dhe shkon zgjedhje. Jam dakord, një kryeministër ikën edhe për keq qeverisje, por ka edhe një mandat ama, sepse Rama mos gaboj në një dalje televizive deklaroi diçka që është shumë thelbësore për sistemin ku ne jemi. Ai tha edhe sikur 70% të shqiptarëve sot të mos ta urrejnë këtë kryeministër, pra ta urrejnë atë, ata duhet ta heqin, duhet presin deri në vitin 2021. Pra është mandati që ta jep këtë siguri ligjore. Është interpretimi që i pëlqen Edi Ramës. Jo, ky është interpretimi. Një sekond, e para mandati nuk qëndron më mandat moralisht. Pse nuk qëndron? Moralisht është tjetër gjë, por ligjërisht. Ora nuk i ka fituar zgjedhjet, zgjedhjet janë manipuluara. Po janë certifikuar zoti Biberaj. Janë të manipuluara dhe të certifikuara të manipuluara. Po pse nuk u kujtua zoti Basha me njëherë pas zgjedhjeve? Elementi i dytë, tankimonte në KQZ, në kolegj. Elementi i dytë, po dalin prova çdo ditë. Elementi i dytë. Provat merr Partia Demokratike dhe zoti Basha ka pasur vullnet absolutisht dhe e tregoi me marrëveshjen 17 majit. U fut në një proces zgjedhor me shpresën e besimit që do jenë zgjedhje të lira, ndeshme dhe të fitojë më i miri. Dakor, sipas standardeve. Gjë që nuk u respektuar nga pala tjetër. Dhe gjatë 2 viteve është vërtetuar që ato zgjedhje kanë qenë të manipuluara. Pra, një anë e medaljes. Ana tjetër e medalis, interpretimi që i bën kryeministri që kanë fituar zgjedhjet dhe 4 vjet bëj ç'të du me shqiptarët, unë vetëm kryeministri shqiptar kam dëgjuar me këtë. Po ky është në kuptimi. Pra, unë kam fituar zgjedhjet dhe bëj me këtë kom ç'të du. Jo, s'është kështu. Absolutisht nuk është kështu, sepse ke përgjegjësi përpara qytetarëve shqiptar, je kryeministri i Shqipërisë. Ke përgjegjësi për papunësinë, ke përgjegjësi për kriminalitetin, ke përgjegjësi për studentët, ke përgjegjësi për smurët, ke përgjegjësi për pensionistët, ke përgjegjësi për administratën publike, ke përgjegjësi për çdo qytetar që jeton në këtë vend. Për këto përgjegjësi merr në shkimin me votë, siç mori zoti Berisha në 2013-ën, që Rama e reklamon për ditë thot 1 milion shuplaka. Nesër në 2021 dhe ju i jepini Ramës 1 milion shuplaka. Janë skandale të përditshme, Denis. Vetëm skandali rrugës, ku bëhet fjalë për 40 milionë euro. Shqiptare që ska skandale. 40 milionë euro. Dhe deri tani. Të gjitha qeveritë kanë pas skandale, i bie që të rrezohen gjitha qeveritë. Krahasuar me këtë qeveri, ka pasur mini skandale. Po ju kujtoj, do t'ju kujtoj 8 vitet tuaja. Ka pasur mini skandale. Vetëm për 2 kilometra rrugë, që ajo rrugë ekziston, besoj ke bërë unë Azanere. Është me kursi këtej ande 40 milionë euro. Shumë mirë, opozita e frenoi. Po e frenoi. Shumë mirë pra bëri. Po shkojmë, m'fal, po shkojmë te skandali i fundit. Opozitës që e frenoi atë aferë. Po shkojmë te skandali i fundit. Po. Gjyqi me beketin, janë 140 milionë euro. Kush do t'i paguaj? Do i paguaj Edi Rama apo taksa tona? Paguajmë edhe unë e ti në ato para. Të gjithë ne paguajmë, gjithmonë ne kemi paguar. Po pse çoj qeveria çështën aty? Dhe atë gjyq nuk e fiton pala tjetër, pa kompromis me qeverinë për t'i ndarë parat bashkë. Janë mega skandale të përditshme. Janë mega skandale. Në një demokraci këto i zi sistemi drejtësisë, nuk mund të zgjidhni ju me. Ke futur bandit, ke futur kriminal në parlament, Denis. Administratën publike, për të cilën unë kam një vlerësim pozitiv dhe respektoj pjesën pozitiviste, i ke bërë shefat e tyre element pa shkollë. Apo jo? Element pa shkollë, element që janë lidhur me krimin, element që janë lidhur me banda. Shqipëria u mbush me kanabis. Të gjitha këto janë elemente të si mundet ky kryeminist të vazhdojë të qeverisë? Dhe ne ta duar trokasim? Jo, nuk po them ta duar trokasim. Secili e zgjidh nesër, nuk ka pse ta zgjidh lideri i opozitës këtë çështje. Nuk do ta zgjidh populli, do ta zgjidh qytetari. Po populli nuk do ta zgjidh. Populli ka votuar. Kjo është kontradikta. Është vjedhur vota, Denis, është vjedhur vota e qytetarëve, është manipuluar. Është manipuluar. Po pse ato 100 orë kaseta me grupet kriminale të drejtuesve të shtabi elektoralit të Partisë Socialiste nuk janë pro. Po ku janë zoti Biberaj? Dy fjali kemi dëgjuar në Dibër, 2 fjali në Durrës. Më fal, jo, nuk janë 2 fjali. Po 2 fjali janë. Janë qindra dhe mijëra orë regjistrim. Mund të jenë, po 2 kemi parë ne. Prokuria është marrë. Nëse ju keni parë më shumë na i thoni. Prokuria është marrë peng nga Edi Rama. Kaq. Prokuria nuk po vepron. Nuk po zbardh skandale. Shiko, zoti Biberaj, se flasim me realizëm. Më kujtoni një deputet Partisë Socialiste disa vite më parë. Të njëjtin retorikë keni, edhe ata kështu thoshin për Berishën. Berisha ka prokurorin. Mos krahaso me deputet Partisë Socialiste. Jo, kuptimin e politikanët, ose një politikan të Partisë Socialiste që fliste për ish qeverisjen e kaluar. Këto janë fakte. Miku im, këto janë fakte në argumente. Na pëlqejnë, s'na pëlqejnë, është problem tjetër. Po këto janë fakte, këto janë argumente.
Tash po kthehemi në rolin e gazetarit. Më thuaj një gjë që ka bërë kjo qeveri për 2 vite, nga 2017 deri sot në favor qytetarëve shqiptarë. Mo një reformë, një projekt. Jo, më thuaj, si s'ka rëndësi. Po s'ka rëndësi kjo, po qytetarët e matin dhe vlerësojnë qeverisjen patjetër. Përsa, Denis, pse shkojnë zgjedhjet parakoshme? Po dakor, shkohet në zgjedhjet parakoshme. Kur nuk ka qeverisje, zoti Biberaj, nuk mund ta bëjmë një bilans të qeverisjes sepse duhet të statistika. Ore bëjmë ne Qeveria thotë unë kam rritjen ekonomike, e mora 0% ka rritje ekonomike. Në kohën e zotit Berisha. E kam tani 3.5. Vendesh në krizë ekonomike të jashtëzakonshme. Gjithë paratë e qytetarëve shqiptarë shkojnë për PPP të famshme. Gjithë taksat tona atje po shkojnë. Për 10 oligarkë që kanë marrë peng gjithë ekonominë shqiptare. Këtu jetojmë dim gjërat, i dini ju shumë mirë. Jo, sigurisht i di, po unë di që edhe këta 10 oligarkë, unë po flas me fakte të vërteta. Zoti Biberaj, siç më thatë ju i dini që këta 10 oligarkë punonin edhe me qeveri tuaja deri dje. Pra nuk kanë punuar me qeveri turpësh, për çdo qeveri. Por qeveritë tjera kanë paguar koston, kanë paguar harçin sepse kanë dalë në opozitë. Po edhe kjo do paguaj koston, këtu dalin tek shteti. Të bësh votime, ky është problemi. Po pse duhet nuk të lënë që të bësh votime? Nuk organizon votime të lira ndeshme, kaq është e qartë. Prandaj kërkesa kryesore dhe kauza jon është për votën e lirë. Kjo është e gjithë historia. Pra të kemi votë të lirë. Kjo është e gjithë. Zoti Biberaj, le të kthehemi tek opsionet e kësaj krize se si mund të zgjidhet. Partia Socialiste pretendon, pavarësisht se afatet kanë kaluar, pretendon se ju keni hapësirë deri në 31 maj për të regjistruar me kandidat në rast se do të shkoni në zgjedhjet 30 qershorit. A ka patur qoftë edhe presion ndërkombëtar që ju të regjistroni për publikisht ata kanë thënë hapur, por në këto orë, në këto ditë të fundit, a ka patur presion ndërkombëtar që ju të regjistroni? Ne kemi kontakte me faktorët ndërkombëtar patjetër, por nuk ka pasur asnjë lloj presioni. Ne jemi vend i lirë. Vendimarrja është e drejtë e jona. Kështu që ndërkombëtarët i thonë opinionin, mendimet e tyre, këshillat, sugjerimet, por nuk kemi pasur presion për të regjistruar. Sepse që në fillim e kemi bërë qartë pozicionin tonë. Dhe ne nuk kemi lëvizur nga ky pozicion. Me këtë qeveri nuk shkohen zgjedhje. Është krejt e thjeshtë. Po çfarë kërkon konkretisht? Biles edhe nga pikpamja politike për shtuar argumente që diskutuam deri tash. Kjo qeveri nuk është votuar në 2017. Është votuar një qeveri me disa ministra të tjerë që kanë qenë ministra politik. Këta ministra nuk kanë votuar nga shqiptarët, janë ministra teknikë. Kjo është vendimarrje, dakor. Zoti Berisha ka ndryshuar 30 ministra në 3 vite. Po i ka pasur politikan, Kjo është e drejtë e tij. E drejtë e tij dhe do votohet nesër për atë çfarë performon. Prandaj kthehemi në një debat. Ne duhet të progresojmë dhe të ecim përpara, sepse e shoh që krahasoni me qeverisjen Berisha. Jo, dakord jam me këtë. Në vitin 2019 ne nuk mund të vazhdojmë të krahasojmë siç bojnë kohën verhor, se viti 89 krahasojmë me 39-ën. Pra, ne duhet të krahasojmë, nëse kemi pas modele të mira qeverisje, të krahasojmë ato modele, por ne duhet të krahasojmë qeverisjen tonë me qeverisjet emancipuara, profesioniste, qeverisjen ndeshme që ka Europa, sepse atje synojmë të shkojmë. Jam plotësisht dakord me ju me këtë. Nëse qeverisja Berisha ose qeverisja Meksi ose Nano ose Meta ose Majko ka pas tmeta, ka pas korrupsion, ka pas element negativ, ne nuk duhet i kemi si pikë referimi ato. Jo, dakord jam me ju, por nga njëra anë, nga ana tjetër, ju deklaroni që zgjedhjet janë vjedhur. Socialistët deklarojnë që zgjedhjet janë pastra. Tani kush e ndan këtë, se kjo është çështja, se pse duhet besojnë ju shqiptarët? Ndan e vërteta. Po cila është e vërteta? Secili ka një vërtetë. Është si punë raportet ndërkombëtare, është si punë hap kutive, zoti Biberaj. Hap kuti thoshte njëri, mbyll kuti thoshte tjetri. Raportet ndërkombëtare dhe natyrisht përgjimet. Më fal, pse i ku Gruevski? Po jam dakord, po s'ka dalë përgjindjen e më 2 fjali kanë dalë. Nëse ke ndjekur historinë. Po shef, gjithçka okay. Nëse ke ndjekur historinë e politikave të Maqedonisë, po jam dakord. Ka qenë një serial përgjimesh të Po ku janë ne? Pse s'dalin ne zoti Biberaj? Po këtu nuk po heton prokuroria. Kurse atje kishte prokurori që ishte më e pavarur nga Gruevski. Apo ja. Kështu që ne nuk kemi sot institucion prokurorie. Po pikërisht cila është garancia, ju lutem, cila është garancia që qeveria teknike kalimtare do të na garantojë ne zgjedhje të lira të ndeshme 1 dhe do të na garantojë ne gjykatën kushtetuese 2, gjykatën e lartë 3. Pra duhet na bindni si qytetarë që kjo qeveri kalimtare do t'i bëjë gjitha këto që i ka rrezuar Rama. Denis, ne do bindim atë që dëshirojnë të bindën. Ata që dëshirojnë të bindën nuk i bindin. Përgjithësi po flasim me një logjikë të thjeshtë. Çfarë mund të bëjë një qeveri kalimtare përveç se zgjedhje? Shqiptarët më shumë po bindën që ne nuk qeverisemi. Ka këtë qeverisje, që vota është vjedhur. Dakor, dhe duhet shkurën zgjedhje me qeveri teknike. Dhe kjo le të shërbejë, kjo paket, jo vetëm këtij procesi zgjedhor, por edhe pas X vitesh, pra të krijojmë një model
që 3 muaj të fundit qeverisë kemi qeveri teknike. Pra të çlirohet edhe administrata Kjo publike. ide është do të shkruhet në kushtetutë sipas jush zoti Biberaj? Apo apo në kodin zgjedhor? Ajo mund të jetë pjesë e kodit zgjedhor dhe nëse është e nevojshme pjesë edhe kushtetutës. Nuk ka asnjë lloj problemi për të miratuar si amendament kushtetues. Por e çliron situatën radh parë, pra bën një farë depolitizimi, po themi, të situatës dhe çliron edhe administratën publike. Administrata publike ka sot diku te 100.000 punojës. Aty ka të majt, ka të djathtë, se vota në fund është e fshehtë. Pse të ketë administrata presion? Pse të ketë administrata? Arsimtarët, mjekët, infermierët, pse të kenë presion për dalën për fushata, për takime elektorale, për të votuar këtë ose për të votuar atë, gjëra që kanë ndodhur. Pra, ne po përpiqemi që e para të nxjerrim mësimet tona nga mësimet 30 vjeçare dhe ta përmirësojmë sistemin që nuk i shërben opozitës. I shërben Shqipërisë dhe shqiptarëve mbi gjitha, sepse ne sot jemi në opozit, ne nëse mund të jemi majorancë, kalojmë përsëri në opozit, rotacioni do ta bëjë punën e vet. Po, pikërisht, socialistët. Kështu që nuk është qëllimi i protestave tona ose i lëvizjes tonë, nuk është qëllimi rotacioni politik. Qëllimi është pra të krijojmë një sistem vlerash, dështuar po themi 30 vite, të krijojmë një sistem vlerash ku çdo qytetar të ndjehet i përfaqësuar. Kush na siguron ne zoti Biberaj që këtë që bëhet ju me djegjen e mandateve nuk do ta bëjnë nesër socialistët në opozitë? Nuk do të kenë shkak. Kryeministri do thonë au vodhën votat për shembull. Sepse në çdo vend votës ju e dini shumë mirë e vendos sistemi drejtësisë. Në 2007 u shty procesi zgjedhor për certifikata dhe shumë mirë u bë që u shty. Zoti apo së shumë, në vitin 2007 u shty procesi zgjedhor, edhe në atë kohë kanë qenë zgjedhje lokale. Pikërisht për certifikata. Opozita kishte një kërkesë, dy shote se mund të kishte manipulime dhe kërkoi certifikata. Kërkesë drejt u mor parasysh, u shty procesi zgjedhor. Pra kur ka vullnet pozitiv, patjetër nëpërmjet dialogut, kompromisit arrihet një zgjidhje që kënaq gjitha palë. Dhe mbi gjitha qytetarët votojnë lirshëm dhe vota aty të numërohet ashtu siç ide. Jo të manipulohet. Ua përmend fakt se ju e njihni shumë mirë shembën nga Shteti i Bashkuar të Amerikës. Bush u zgjoll president me gjykatë dhe jo pavarësisht se Al Gore kishte më shumë vota, por sistemi zgjedhor mënyra se si u numëruan, pikërisht po ne në mungesë gjykatës dhe sistemi drejtësisë, si do t'i zgjidhim këto konflikte? Nesër ata mund të thonë ata që na i vodhët ju votat. Si do ta zgjidhim këtë gjë? Ndërkohë që ne po presim një reformë shumë të rëndësishme. Ka opozitë që ndërmerr një masë të tillë, nëse majoranca sillet në mënyrë korrekte. Por këtu mentaliteti është që majoranca i merr të gjitha. Dhe Edi Rama i ka marrë gjitha pushtetet. As i kryeministri tjetër përpara. Dhe opozitës nuk i mbetet asnjë gjë tjetër. Çfarë të bëjë opozita? Të rri fasad në parlament? Absolutisht jo. Kështu që unë e garantoj absolutisht me njohjen politike që kam. Por edhe me leadershipin e Partisë Demokratike, që kjo situatë që është krijuar nga Edi Rama nuk ka për të krijuar nga qeverisja nesër. Dhe presioni deputetëve, presioni pozitiv nga brenda do të jetë gjithmonë prezant. Fatkeqësisht sot në Partinë Socialiste ose në nuk ka asnjë lloj presioni. Nëse rast se ndryshoni sistemin zgjedhor. Zoti Biberaj, unë u kam parë në protestat e fundit jeni shfaqur krah me krah, krah për krah me zotin Basha dhe do doja të pyesja edhe për këto protesta sipas jush e kanë arritur qëllimin e tyre apo jo? Me qenë se jemi në prag edhe të një proteste të radhës. Unë mendoj që protestat e kanë arritur qëllimin e tyre, pasi ka pas një sensibilizim, në radhë parë qytetarëve shqiptarë, se ne për to punojmë, në radhë dytë edhe të faktorit ndërkombëtar, por nuk përjashtoj mundësinë që të kenë sensibilizuar edhe majorancën. Por nuk kam informacione që të them sa si qyshtek, por mendoj që edhe ata si qytetarë këtij vendi nuk ndjehen mirë nga kjo situatë e krijuar prej tyre. Dhe shohim që ka pjesëmarrje shumë të madhe që rritet në mënyrë graduale, eksponenciale dhe ka qëndrueshmëri. Dhe natyrisht ka edhe shumë larmi, sepse në protestë ne takojmë qindra mijëra njerëz që vinë në protestë për halle të ndryshme, për probleme të ndryshme, për shqetësime të ndryshme, pra nuk janë vetëm pjesë e antarëve, simpatizantëve ose militantëve politikë të Partisë Demokratike, të LSI-së ose partive të tjera, por ka edhe qytetarë të majtë, ka edhe qytetarë të pavendosur në raport me votimin, që vinë për një halle. Kështu që ajo po shndërrohet gradualisht në një protestë mbar popullore, mbar kombëtare. Ditën e shtunë është protesta e radhës. Ka ndonjë risi si në kohë zgjatje, si në elemente të tjerë vendet ku do protestohet apo është pak a shumë e njëjta panoramë? Besoj do të ketë risi edhe kohë zgjatja dhe larmia e protestës. Nëse ju bëj një pyetje që lidhet me vende për shembull që janë pak a shumë ngjashëm me ne si
për shembull Rumania, ku protestat zgjasin me 4-5 ditë. Ju jeni një njohës i vjetër edhe i protestave, po edhe i partive politike. E ka të vështirë Partia Demokratike të mbajë njerëzit e vet për disa ditë aty, apo është pjesë e një komunikimi ndër lidersh që mos krijohet një lloj situate, se unë shoh dhe zotin Basha shpeshherë që flet gjatë protestës dhe nuk e di nëse flet me zotin Rama apo jo, po ka komunikime të vazhdueshme gjatë protestës. Ai në protestë flet për qytetarë shqiptarë, pastaj Jo, me telefon. E keni vënë re shumë herë flet me telefon. Patjetër flet në telefon, ne gjithë flasim me telefon, flasim me njëri tjetrin, flasim me qytetarë të ndryshëm, ai është komunikim normal. Komunikimi gjatë protestës nuk mungon. Komunikojmë me njëri tjetrin. Me telefon, zoti? Po dhe me telefon më komunikojmë patjetër. Mirë, dakor. Qoftë për mbarvajtjen e protestës, është mëse normale. Se ka zëra që flet ose me Ramën ose me ndërkombëtarët. Këto komunikimet e zotit Basha me zotit Rama janë leqendë urbane. Po nuk ka gjë të keqe që dy lidhët komunikojnë në mënyrë. Asnjë gjë nuk ka gjë të keqe. Rama madje tha publikisht, e mban mend mesazhin që të kam nisur. Por nuk mund të Nuk e dim se çfarë mesazhi është. Mendoj nuk mund të komunikosh me njëri që të mashtron 24 orë, dhe nuk man asnjë lloj llafi dhe nuk man marrëveshje. Po të shikojmë historinë 30 vjeçare në përgjithësi politikë shqiptare, krahas eksesit që ka pasur, politikanët e kanë mbajtur fjalën dhe kanë mbajtur marrëveshjet. Kanë parasysh zotin Berisha, zotin Nano, por edhe politikanë tjerë. Kështu që zoti Rama nuk e ka këtë aftësi. Pse e thoni këto? Më kujtoi. Nuk e ka sepse nuk ka marrë marrëveshjen në 17 maj, nuk e ka marrë fare marrëveshjen në 17 maj. Po pse nuk marrëveshja, pse nuk është ku është synuar? Ore, nëse ne futemi në një ndeshje, unë e ti një ndeshje futbollit për fair play, edhe ti fillon ty këmbët se ke marrë marrëveshjen. Edhe topi imi, penaltinë e gjuj unë edhe bëjt gol. Arbitrat janë mi ndryshoi rregullat e lojës e tjerë. Ka patur marrëveshje edhe për gjëra të tjera të rëndësishme si për ndryshimin e kushtetutës, për reformën territoriale, marrëveshje 7 maj. Po ju dini që ne kemi qenë përjashtuar nga reforma territoriale. Dhe reforma territoriale fatkeqësisht është bërë sipas modelit që ka dashur kryeministri dhe maxhoranca. Ajo mund të jetë dhe duhet të ishte një reformë e arritur me një konsensus gjerë, apo ja. Mund të jetë një element i reformave të maxhorancës së nesërme, nuk e përjashtoj. Por mendoj dhe gjykoj që politikani duhet të ketë patjetër një moral për mbajtjen e marrëveshjeve. Dhe bëhet fjalë për marrëveshje natyrisht me kundërshtarin politik, me oponentin politik. Zoti Biberaj, përfitoj nga rasti që ju kam këtu sepse ju jeni njohës mjaft i mirë edhe institucione ndërkombëtare. Çfarë ishte ajo që të ndodhi mes Partisë Demokratike Aeroplasi, mes PD-s dhe OSB-s? Se patim një reagim pothuajse të gjitha ambasadat më të rëndësishme përfshi këtu dhe selin qendrore të OSB-s për incidentin me ambasadorin Boshar. Unë zotin Boshar dhe njoh prej vitesh, edhe kam pasur e kam një marrëdhënie shumë mirë me të, që u ka qenë ambasador i Republikës Federale të Gjermanisë në Shqipëri, por fatkeqësisht unë ja kam thënë atij personalisht se kemi debatuar shoqërisht edhe miqësisht. Edhe pas incidentit? Jo, përpara kemi debatuar dhe unë kam parë një qëndrim të njëanshëm dhe ja kam theksuar që mendoj se ky qëndrim është i njëanshëm. Natyrisht ai ka mendimet e veta, por gjykoj që në mendimet dhe gjykimet e veta duhet të flas si drejtuesi ose OSB-s, jo se çfarë ndjen ai si Bernd Boshar. Po ju mendoni që unë kam folur si Aleksander. Nuk e di dhe nuk duhet ta interpretoj, absolutisht as ta komentoj, sepse nuk kam një fakt. Por di të them që qëndrimi i tij ka qenë dhe mbetet i njëanshëm. Një anë medalë. Ana tjetër, disa qytetarë, disa të rinj e kanë menduar një formë proteste. Jo, nuk i referohem tabelës. Nuk i referohesh asaj. Jo, unë i referohem reagimit Partisë Demokratike vetë zotit Basha në konferencë për shtyp ku përmend parulla. Pra duke që kishte një lloj mos përfillje nga Basha, më njëherë, një ditë më pas erdhi edhe ajo që ju ndjesa e Partisë Demokratike në raport me incidentin. Pra, le të kthehemi tek marrëdhëniet e Partisë Demokratike me faktorë ndërkombëtar që janë shumë të rëndësishme, më në përgjithësi, se shohim deklaratat e Shtetit Bashkuar të Amerikës që janë kundër jush në një farë mënyre, të ambasadës BE-s në Tiranë e njëjta gjë, të Gjermanisë e njëjta gjë. Ju kujtoj deklarën e ministrit Roth për shembull. Kjo është e diskutueshme, janë kundër nesh, pro nesh. Do kemi parasysh se faktori ndërkombëtar mbi gjitha interesohet për Shqipërinë si vend. Edhe stabiliteti është pjesë e rëndësishme. Natyrisht ne kemi pasur kemi marrëdhënie shumë mira me gjithë faktorit ndërkombëtar. Dhe po e ke parë qëndrimi ynë ka qenë shumë i kujdesshëm. Pra, nuk kemi komentuar deklaratat e faktorit ndërkombëtar. Dhe mendoj se ka qenë një qëndrim vërtet i kujdesshëm dhe qëndrim diplomatik. Sigurisht. Ne jemi në bisedimet përditshme, në takimet përditshme, negociata me to, përpiqemi t'ja sqarojmë situatën. Natyrisht do kemi parasysh që faktorët ndërkombëtar janë edhe burokrat,
janë specialistë që paguhen për atë punë, ata punojnë me qeverinë dhe natyrisht jo gjithmonë arrin që të kenë një qëllim real, gjithmonë me idenë që të rrymë stabilitetin. Por faktikisht stabiliteti nuk ruhet duke majtur qëllimet të njëanshme. Dëshiroj të bëj një paralelizëm, se mbase kemi kohë për të marrë me çështjen e Kosovës. Një ndër elementet e debatit që kemi bërë në Asamblenë Parlamentare e Këshillit të Evropës, me OSBE, me politikën ndërkombëtare, ishte pikërisht çështja e stabilitetit të rajonit. Dhe ata që mbronin palën serbe, thonin që nëse Kosova shpallet e pavarur, mund të destabilizohet rajoni. Dhe opinioni, gjë që ishte krejt i vërtet, ishte që nëse Kosova nuk shpallet e pavarur, ai rajon kur nuk është i stabilizuar ose i sigurt. Gjë që rezultoi që kjo hipoteza jonë të ishte e vërtet, sepse e njihnim më mirë historinë e rajonit, natyrisht ne ishim shqiptarë dhe ishim të involvuar, kështu që shpeshherë faktorët ndërkombëtar ka nevojë për takime, ka nevojë për sqarime, që ta shoh realitetin siç është dhe të dalë përtej disa deklaratave që shpeshherë janë deklarata copy-paste, deklarata burokratice. Jo, nuk po flas për burokrat në Tiranë, po për shembull ju kujtoj ministrin Roth, i cili i çoi një letër Bundestagut që Shqipërisë t'i hapen negociatat. Në rast se ministri Gjerman deklaron që opozita veprimet e saj si bojkoti, djegje mandateve, mos marrje pjesë në zgjedhje janë të papranueshme, si duhet ta lexojmë si qytetar shqiptar? Po ne kuptojmë këtë deklaratë sepse nuk se unë le të them jam skeptik si me deklaratën e Ramës, si me deklaratën e Bashës. Faktorin ndërkombëtar që keni bërë shumë mirë që keni djeg mandatet dhe po bëni shumë mirë që s'po futin në zgjedhje. Ne kuptojmë deklaratat e tyre, prandaj edhe nuk i interpretojmë, nuk i komentojmë. Ky është qëllimi i tyre, por ama ne kemi kauzën për zgjedhje të lira dhe ne luftojmë për parimet bazë lirisë dhe demokracisë. Kështu që ne jemi rrugën tonë. Dhe dëshiroj të bëj një koment tjetër lidhur me këtë deklaratë. Deklaratat kanë ndryshuar, qëllimet kanë ndryshuar. Në fillim, në një farë mënyrë kanë qenë disi më tegra, më tashpra, sepse nuk e pranojnë daljen jashtë sistemit. Tash gjërat duhet i themi ashtu siç janë. Askush nuk e pranon daljen jashtë sistemit. Por ata shpeshherë shohin vetëm gjysmën e gotës plot ose bosh, shohin vetëm gjysmën e ancë medaljes. Po ana tjetër medaljes, që kryeministri ka dalë jashtë sistemit me manipulim e zgjedhjeve dhe 2 vjet s'bën asnjë reformë. Nuk e dinë ata këtë gjë? Se nuk thonë gjë për radhë. Jo, ata e dinë, po duhet të iluminohen, duhet të jenë paksa moralist, jo të shohin vetëm opozitën. Dhe ne po ja sqarojmë, dhe ka pas edhe Unë jam dakord, opozita është pjesa më e dobët, pjesa më e fortë është mazhoranta. Pse nuk e shohin të keqin e mazhorantave? Ka pasur edhe ndryshime deklaratave. Ambasadori britanik ka thënë që nëse opozita nuk merr pjesë zgjedhje, ato nuk janë zgjedhje, apo jo. Nuk është demokraci. Kështu që edhe qëllimet e tyre kanë ndryshuar dhe do të ndryshojnë, absolutisht do të ndryshojnë, do të jenë më realiste. Por unë përsëris ne nuk kemi komentuar, jemi në komunikim vazhdueshëm me to dhe nuk komentojmë qëllimet e tyre. Qëllimet e tyre janë qëllimet e tyre. Ne jemi palë me popullin shqiptar për të ndryshuar këtë realitet dhe për të ndryshuar sistemin i cili ka dështuar për 30 vite. Pra një farë mënyrë për të implementuar një sistem të ri, i cili nuk është i ri sot, por që në dhjetor 90 ne kemi aspiruar, kemi ndruar, kemi dëshiruar atë sistem, pra sistem që bazohet pikë pari mbi votën e lirë, jo tjetërsimin dhe manipulimin e votës, në ndarjen e qartë të pushteteve, legislativi, ekzekutivi, pushteti gjyqësor, media të jetë e lirë dhe mbi gjithat punohet për ekonominë e shqiptarëve. Sepse një vend i mrekullueshëm me pasuri pafund dhe një popull i mrekullueshëm të vazhdojë të mbetet i varfër Denis pas 30 vitesh, jemi vendi më i varfër në Europë. Dhe kjo për përgjegjësitë klasës politike shqiptare, mendoj që është e pafalshme. Ke mundësi për punësim, ke mundësi për të rritur pagat, ke mundësi për të rritur pensionet, por si e para do zhvillosh ekonominë vendase. Nuk do mbështesësh monopolet dhe oligarkët, do kesh një ekonomi të lirë të tregut, që të kesh konkurrencë, do rrisësh punësimin, reforma në arsim, reforma shëndetësi, rritja pagave të arsimtarëve, të profesorëve, të mjekëve, të infermierëve, gjë që Partia Demokratike Zoti Basha po lan çdo ditë, ndryshimi i sistemit zgjedhor, ndryshimet kushtetuese, zgjedhja e presidentit nga populli, pra një reforma bazike. Një reforma bazike që krijojnë kushte dhe mundësi që nesër të funksionojë sistemi. Mos të mendojmë që anglezët ose francezët ose amerikanët ose britanikët janë po them ideal ose janë jashtë toksor. Jo, absolutisht, janë njerëz si ne, edhe ata gabojnë, por ata kanë implementuar sistemin. Ndarja e pushteteve, parimi check and balance. Sigurisht, zoti Biberaj, këtu jemi dakord. Ne kemi bërë një kryeministër me ndryshimet kushtetuese 2008-s, ne kemi bërë një kryeministër që është mbret, është monark, është president, i ka gjithë pushtetet dhe nuk ke mekanizëm parlamentar për ta rrëzuar. Sepse nuk funksionon mocioni mosbecimit. Të bëhen zgjedhjet e reja parlamentare duhet ndryshojnë gjitha këto rregulla.
Nuk po them që do ndryshojnë gjë rregullat për 3 ose 6 muaj, sepse qeveria tranzitore do ketë një mandat kufizuar dhe kompetencat kufizuara. Natyrisht do të jenë prioritete, por këto janë prioritete kombëtare jo vetëm për një mandat 4 vjeçar, por mund të jenë prioritete kombëtare për 2-3 dekadat e ardhshme për kombin shqiptar. Zoti Biberaj, falenderoj për intervistën dhe besoj të kemi mundësi që të mbeten te kjo situatë politike. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit, ishte kënaqësi. Të nderuar teleshikues, kemi ardhur në fund të bisedës me zotin Aleksander Biberaj për situatën aktuale politike në vend. Natë e mirë dhe mirupafshim.